Pas divorcit të bujshëm, Princ Leka nuk shihet më fotografohet dorë për dorë me të dashurën e re. Princ Leka është par me të dashurën e tij të re, Blerta Celibashi, duke ecur dorë për dorë në rrugë. Ndarja e princit nga Elia Zaria bëri bujtë madhe dhe dyshimet ku thuaj se çifti ishin prej kohësh në një martesë të krisur. Sipas burimeve, vajza në krah të Princ Lekës është fotografia e ish çiftit. Ata janë parë së bashku në aeroport, ndërsa edhe në rrjetet sociale nuk kanë munguar komentet nga ana e Princ Lekës. Princ Leka njoftoi ndarjen në 15 janar, ku tha se ka nisur edhe procedurat e nevojshme ligjore. Pasti reagoi edhe Elia Zaria nga mesazhi për bashkët, ishte se mirëqenia e vajzës së tyre do të mbetet në qendër të vëmendjes. Përmes një reagimi, Princ Leka u shpreh se martesa e ka humbur funksionin e saj dhe e ka partu udhës ta zgjidhin atë me pëlqim reciprok, duke filluar procedurat e nevojshme ligjore. Ajo çka ka më shumë rëndësi është që voglushja ime të përjetoj këtë moment sa më lehtë jetë e mundur, reagoi më pas Zaharia.